Muaj tetor ka shënuar mbylljen e thertorëve që nuk I plotësojnë standardet dhe therrin në rrugë nga ana e autoritetit kombëtar të ushqimit. Por, me sa duket, këto masa të ndërmarra nuk e kanë zgjidhur përfundimisht problemin. Konkretisht, në lagjën 14, në rrugën Karburanti, është I pranishëm ky shqetësim. Kjo gjendje vazhdon prej kohësh, ndonse thertoria ndodhet në një zonë të banuar. Kanali I urave të larta në këtë segment, krahas papastërtive të tjera, mbart në brendësi edhe mbetjet që vijnë prej saj. Në të gjithë zonën, bizoturon një erë rënd për shkak të ndotjes, e cila bën të pamundur jetesën në të. Banorët, ndonse kanë ngritur disa herë këtë shqetësim, druhet të flasin përpara mikrofonit ton. Ndërkohë, një shtetas italian, banori përkohshëm I kësaj lagje, na thotë: "Il fatto dell'igiene Çështja e higjienës lidhet drejt për drejt me kulturën. Il problema è Problemi është kultura. Kultura. Mos pastrimi I kanalit të ujrave të larta, me turina të hedhura kudo, dhe ndotja është shkaktuar nga thertoria, përbën një vatur të hapur infeksionesh, e cila jo vetëm cënon mjedisin, por rrezikon seriozisht shëndetin e qytetarëve. Në këtë pikë lind pyetja. A është e gatshme Ministria e Shëndetësisë të përballojë një epidemi të mundshme, e cila burim kryesor mund të ketë këtë ndotje?